shpallet dëshmorja e dheut nëntetarja Zarife Hasanaj, trupi i pajetit 32 vjeçares, e cila ra në krye të detyrës gjatë misionit të NATO-s në Letoni, mbriti sot në mesditë në Adhe. Arkivoli me trupin e nëntetares Hasanaj, i mbuluar me flamurin kombëtar, u transportua me avion ushtarak në Letonia dhe u shoqërua nga kolegët e saj shqiptar, kanadez e letonez të grup batalionit të NATO-s. Për të pritur trupin e nëntetares, në aeroportin Nën Tereza dolën ministri e mbrojtjes Olta Gjaçka, zëvendës ministri Petro Koçi, shefi i shtabit të përgjithshëm general brigade Bardyl Kulçaku, deputet komisionit të sigurisë kombëtare, atashe të huaj ushtarak në vendin tonë, kolegu ushtarak të gjitha forcave, si dhe familjarët e dëshmorëve së dheut. Pas pritjes me ndërime ushtarake në aeroport, trupi i pajetit nëntetares Hasanaj u dërgua pranë banesës së saj për të vijuar me rite tradicionale të familjes. Homazhet për dëshmorën e dheut dhe më pas ceremonia shtetërore do të zhvillohen ditën e premte në Pallatin e Kongresave nga ora 10 deri në 12:30. Pas kësaj ceremonie nëntetares Hasanaj do të jepet lamtumira e fundit në varrezat e dëshmorëve në kryeqytet, ku do të prehet përjetësisht. Ndërkohë më herët ministri i mbrojtjes Gjaçka vizitoi familjen e nëntetares në Babru për të shprehur ngushëllimet, teksa teksoi se familja e ndjerës do të ketë gjithmonë mbështetjen e shtetit për çdo nevojë. Zarife Hasanaj ishte pjesë e misionit të NATO-s në Letoni, ku humbi dhe jetën gjatë zgjesimit të municioneve dhe lëndëve eksplozive të paplasura, ndërsa dy ushtarak të tjerë shqiptar ngelen të plagosur: Major Klodian Tanushi, 39 vjeç, dhe Reshter Julian Kapaj, 41 vjeç, jashtë rrezikut për jetën.